Po. Milani është i Milanos. Po. Po. Ashtu. Interi, kë ka qytet? Interi, më këtë oket. A pra, se thosha, dhe? Ha, so idiot, më vlo. Qa ke, më? Interi është i Milanos, dhe? Jo, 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 jo. Jo, re, Interi është Inter, kam qenë. Jo. Barcelona është Barcelona. Real Madrid i është në Real Madrid. Po, u është Interi, dhe? Atletico Madrid është në qytetin Atletico. Jo, më jo. Po, Interi është në qytetin Inter. Kujt i tregondi? Juventus i, kam qenë në Juventus, po, kujt i tregondi? Po, jo, më vlo, edhe. Po, kam qenë në Juventus, po, për kokë të fëmijës. Po, Partizani ku është? Partizan! Partizan, më! Ça? Edhe Dinamo. Edhe Dinamo, Dinamo, po se ça? O zot si jam i rrethuar me njerëz. Un kam qenë në gjithë ato qytete pa lesh prallë. Mario, një qytet ka tre klube. Është budallëk. Un kam qenë në Manchester United, kam qenë në Manchester City. Të betohem, kam qenë në Londër, kam qenë në Chelsea, kam qenë në Arsenal. Ore, po beson vllajndi? Çesh? Fori njëri këtu? E dëgjon vllajndi? Kam qenë në Manchester United, kam qenë në Manchester City. Çakamo. Ças beson ti që kam qenë Manchester City? Se vë ndyshim. Fali sekond. Ore kam qenë në Arsenal, të them 4 herë, 5 herë në Arsenal. Ai është qytet më vendi apo? Hey, find the difference. Ta ko e. I sekond sekond. Oj pano. Amore. Amore. O Albano! E more! O djali! E more! Kje dorë! Qa po bëni? Invazion! Nda pas kanë pushtuar alienët! E pas kanë... Albano! Who is this? Kush? This is a pencil. Ku dhjo më bërë? Po që kur ke vëllua mos njërës djali e sa të me, apo? Genti dhe Juli gjerin ndryshimet. Albano gjithje ke pasur një fije konkurencë mi disjush. Kush është kjo ma? Kush e ti ma? Kush e ti? Vllaja ti, Mario. Vllaj i ti, Mario? E... Nuk është e vërtetë, nuk kam vlla. Ja, i sekund. Ne jemi që nga shumë i shëmtuar. I sekund. Ja, ja, se kjo punë është me fakte. Unë jam që si... Me fakte? Ala fashion. Ate. Ala mod. Tiri që ka Albano? O Albano! Ha! Mario! Ha! O Albano! Amore! O Mario! Amore! Ue! Po së njajmë vje kej. Po nuk është vlaj, më vjen keq. Faj sekond. Urdhro. Më thuaj çike emrat e dajove. Ti the Muhamet Kamber Sulejman Servet Hajdar për parim. Po i mbajti mendin ema ballkonit. S'është vlaj më vlla. Thuaj çike emrat e dajove. Muhamet Kamber Servet Sulejman për parim për pua. Edhe Hajdar. Ja po nuk besoj më. Nuk ka mundësi më vlla. Një sekond. Fal. Futi i këmë, plak. Po e bëri dhe këtu ndoj me katë i ditë, po s'është vlajmo, nuk është vlajmo. Hajde, hajde ti. Hajde, beqin të di gangster. Moj zeno, moj mosë! Mario! Ha? Ti ndo një këngë shumë nga këto? Zeno në mo? Ta bë vlajot. Moj zeno, moj mosë! Hajde ti, hajde. Kush jeti njerë mo? Kush jeti mo? Kus jeti njërë shështu? A ma ullin që e flasëtum, së zhlaj me jo. Po qa do këto të ngërtë kanceri, mu në sy isha vlaj. Ju kam thëm që s'kam vlaj, ju kam thëm që jam unik në lojnë tim në Republikë. Po ti s'me mena s'njere. Po ku të të marrë shësjeti se ku të kanë lënë këshu bakshish? Po s'njema, gjeti. Ha qa do? 5.000 lekshë. Do 5.000 lekshë? Do t'jap një plumb balit në ato këshu që të vdesesh në vënd. Do piq. Kërë ti me këta ka bërë plaka me këto flokët që kujtë i kejnë gjarë. Shohë se një plakë kemi, o! Na se përë fiti plaka ishë partë meri a qumë është, meri këto, na? Vëjmi së bi! Mbaj këtu në portofolë që i mbaj unë, ikë me qumë është... Shpejt në shpizat e vdisha, mi stres. I bremë simet? I bremë simet? Që more matematikë? 4 mora! Po 4 djetë, po që more në gjithë tjetër? Po prap 4 e po ti, tale që... Ike, mos ju thuaj ture që e vlajnë. Hëtë keqen vlajnë, hajtë. Ha, të dua shumë. Paci, paci, hajtë. Ike, mos ju thuaj që kam të gjami vetë. Të fajla! O Albano! Ha, mo vla! Po që sa i tregon to histori që ke vlajnë? Jo, mos është vla, mo. E kemi marrë këshu për pun dhe shpis, si që mora ta. Si që mori marigon gjinu, e mbajnë qështë. Dhe qutirat nuk kanë të sosu në apartamentin tuaj, apartamentin 2X-të, publicitet, falenderit, Vodafone! Hajde dhe gjodat në skemë. Tani,
Ta sidim një herë mirë të punë. Më premtoni ju të dy që duke filluar nga sot nuk do e trajtoni më Jodën si antistres. Jo! Jo, mos jam filloj. Ma premtoni apo jo, ju lutem. Jodha është kurativ, është supos. Si ta trajtosh ndryshe një njeri, një njeri. Ndryshe komunikim me stafin. Vashër buridhota, vashër buridhota. Po bëshë. Po mos gjuje, mos gjuje buridhota. Mos gjuje, mos gjuje. Mos gjuje pra tash. Do zgjatesh vetëm pas një. A më nervoz. Po mos i gjuje pra, mos i gjuje. Po mos i gjuje pra. Ri pa tash. O Jodha. Ta voj të fryrë. E shiko, jeni të masë më. O plako do të zgjidhim ndryshe këtë mohabet, a? Mos. Si do zgjidhim? Keqen motra, mos. Kam për t'i thonë vllajt vogël se të madhen e kam ja shtetit. Do i thosh ti vllajt vogël? Vllajt vogël. Ika. Ka edhe më të vogël se ti. Mos krivi se mos shkelësh vllajin e vogël. Po po sa ka? Shiko. Kina për ta zgjidhë me familje këtë mohabet, në rregull. Si familje? Avash, avash. A mamë Xhot mos ai bëj këtë punë. E pra? A mamë Xhot. Ika Xhot atë bëj. Ika. O plako, sa se po. Hajde, çika, çika. E pra tash si njerëz, s'ka lezet. E foli, foli vlajt e vogël. E gjo, do vi vlajt vogël tashi. Vlajt vogël do e djekshu në kaset të post, tash tamam të post. Tash shesim për Flori, mjekësi. Flori, jem buroja e Xhotës. Sa familje që ta rake që. Jo, s'po largohemi, do pyetim çik gjatë bashkimit se ka thënë porosi nga Janina. O bashkime. Ashtu a? O Juli, a thënë bashkime. Xhota. Ha Mariol. Mirë? Shumë mirë, më plak. Hajde çik këtu. Ma thuaj çik tash ti me zot lart atë që po më thuaje më çfarë me zot lart. Albano dhe Juli, po bëheni pishpam për atë çfarë keni për Xhotën. Atë tjetër. Xhota, erdhi koha të marrësh akt. Kë tjetër më? Atë tjetrën që jam i vogël, jam Xhuxh, a? Xhuxh. Kush i Xhuxh? O Xhuxh. Ku ka Xhuxha sot? Zbos janë! E, gjo, vlaj vogël, e? E. Po vlaj mënë, sa? Se bëj një pjellje pa letë në rajë në drejtë të vejtë. Babi jokë, se ga mirë fare shënjestrë, në? O, 50 cm, o 2.20, nuk qëndo një. Nuk bëndo një të mesëm, e? O, mërzinët, ja? O, një qikë, o shumë, se bëndo të mesëm. Ja? E, po ti qa ishte ai mua beti, suposti. Thuaj qik me zëtë lartë. Suposti, unë? Kam 200 deshvitaj që se kam thonë, e thash su postin unë? E, e të mëron qafë po të thema? Të të anë qafë, po kush bin qafë ty më, përsa të kesh vlajnë e vogël do? O, debil, pëse tremë, është vlajnë jotë? Është ta që frikë shumë, plako! Është ta që frikë shumë! Albano, mos u tremë, Albano, se nuk i kemi hak njëri ju. Albano Bogdo! Venëm po në ki! Ha? Venëm po në ki! Ha? Hajde këtu më la! Albano! Qëfa vena po në lesh? Qëtë? Oh! Tiju! Arë shnosh! Hajde këtu! Se më hargjohet zoni kur bëtas! Albano! Se andaj sytë se... Mi fërkoj qik shpatlat, plako! Plako! I qik më poshtë këtu dhe shtë. Mirë. Ta shti, ma fërkoj qik pulpën. E, nga
Albano. Po vonohesh. U bëre gazi botës. Po vonohesh shumë. Më mirë të çakasa, kam masazhator kështu. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ik tash të ta japi 500 lekë më vonë. Ui me bur botës durohet. Julian Deda. Hajde çik tu Julian Deda. Ej, çik çik tu tash. Pacha me lëmani. Bravo, më pëlqyt. Jashtini, gjoni këtu. Vllajim Flori ka për net këtu sonte. Jam, jam. E po! Jem, të rri këtu. Edhe unë normali që jam këtu sonde. Edhe tashti më shtroni që krevatin tim. Ti Floro do fleshte krevatin a njonin nga këto, të krevati Julit. Albano, ma boni krevatin gati. Allah. Na, Gjoda, tapë për tapimin tëndë. Lea, ty vlaj? Ullu, Gjoda. Oh, të keqen! Ama, Narina, bërë që duash, së nëzati. Shpirt! Të dy këtu? Ju e nisi ratë inteligente, që e? A, qërvi me kjo ditë! Hajde, shtrimi të ashtë të do në futin në i dorë drudo në lemerisi. Shtrio, të keqen. Albano, për së nëzë, bërë me... Do sa jojemi. Hajde, që në shtrio një se do flim gjumë dështi. Natën Albano. Natën Juli. Natën të keqen motra. Natën Gjoda. Natën Albano. Natën vaj Gjodës. Natën mirë quna. Edhe njërë. Natën Albano. Natën Juli. Natën Gjoda. Natën Albano. Natën vaj Gjodës. Natën quna. Që ku që ke legim me zëtë homë? Po kështë nga ima, zionë më gjithë me asin të endë. Gjithë me në kestime me më ngonë. Hajë që i tuti, pinjo. Ti e i këntarjo? Qoj që, qoj që, qoj që. Qoj këmë, qoj këmë. Qoj këmë. Ti që quna se unë janë kundra dhunës. Je kundra dhunës? Jam... E njemi pro, këtë në vëtuar. Gjithë, pro, dhunës. Gjush, o gjush. Tash më shfolë, tash më shfolë, vetëm rizit. Gjalli, kam i komshia 300 kile ka nevoj për i supost mod. Hajde, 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 do flem, jo, dal, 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 para se të shumë, hajde. Për shpjeqi, jo, se fole më fur, jo, dhunës, si, si, për shpjeqi. Shtiru qik të krevati, jo, ti, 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 të dy këtu, ti do flestu me neti, ti do flestu me neti, shtiru Gjoda, shtiru qik. Do flini shtriu, rato, si vlezër. Rato, rato, shtriu shpejt, ha, se s'kemi ko për... Hajde, vaj Gjodës. Dhe si, oqe, oqe, guqe, guqe me vlajni, da si... Haj, hajde, shpejt, shpejt. Shtriu shik me vlajni. Hajde. Shpejt, shpejt, a, bravo, a, bravo. Që ke do pësu, plako. Natën Albano. Natën Juli. Natën o Gjodë. Natën Jolan. Natën, natën vaj Gjodës. Natën Gjuna. Zonja dhe të tini se i madhi i muzikën qiptare. Rekit, pizbëjnje për në divitim, Dr. Flori. Yeah.